Ky gisht i fryr tregon sëmundjen serioze për jetën. Mund të duket si një gjë e zakonshme dhe as pak e nevojshme për të shkuar në një spital. Gisht i fryr i kësaj gruaje është një rallë një infeksioni që ka të njëjtat baktere që shkaktojnë tuberkulozë. 42 vjeçaria kërkoi ndihmë mjekësore pasi gishti sa i vogël pati një fryrje të madhe që i shkaktoi dhimbje për një javë. Ajo nuk e kishte lënduar dorën në asnjë vend, prandaj mjekët bën një studim më të thellë, kështu që u zbulua se bëj fjala për një infeksion bakterial. Bakteret e tuberkulozit po jetonin në gishtin e saj, gjë që mjekët e quajtën manifestim të rrallë, jashtë mushkërive. Tuberkulozi është një infeksion bakterial i mushkërive që mund të jetë vdekjeprurës dhe përhapet nga kolitja ose teshtima. Sëmundja shkakton kolitje, humbje peshe, ethe, lodhje dhe nëse nuk trajtohet mund të jetë fatale. Mjekët kanë zbuluar se kjo grua e mori sëmundjen nga bashkëshorti i cili kishte bërë kohët e fundit një udhëtim për në Kinë.